Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Me ardhin e verës, këto janë pijet më të mira që nuk dëmtojnë shëndetin e diabetikve. Kur ju keni diabet, zgjedhja e pijeve të duhura nuk është gjithmonë e thjeshtë. Studimet e fundit kanë treguar se efekti pijeve të diabetit të ndryshëm mund të ndryshoj nga personi në person. A duhet që diabetikët të pinë kafe? A janë të dëmshme pijet e gazuara me 0 kalori? Përgjigja e këtyre pyetjeve dhe shumë të tjerave lidhet edhe me pijet që duhet të konsumojnë diabetikët. Prandaj ne ju sjellim në këtë video disa nga pijet më të mira, të cilat përmirësojnë gjendjen tuaj, dhe ushqime dhe pijet të cilat duhet të hiqni dorë. Në këto raste duhet të pini më shumë ujë. Një studim i kohëve të fundit i publikuar tregoi se njerëzit që pinë pak ujë kanë më shumë ngjasa që sheqeri i gjakut t'ju rritet me të paktën 30% dhe kështu gjendja e tyre shëndetësore e diabetit të rëndohet. Kjo për shkak të hormonit vasopresis, i cili ndihmon trupin të rregullojë gjithashtu edhe hidratimin e tij. Nivelet e këtij hormoni mund të rriten kur trupi është i dehidratuar, gjë që bën se diçka në mëlçi të prodhojë më shumë sheqer dhe kështu të rritet diabeti në nivele shumë të larta dhe alarmante. Është e rekomanduar që çdo ditë të pini minimumi 8 gota me ujë në ditë. Dhe nëse merreni me aktivitete sportive të ndryshme ose puna juaj është e rëndë fizike, ju duhet të konsumoni më shumë ujë, fruta dhe lëngje të tjera të pakonservuara ose të pashtuara me sheqer, pasi në këtë mënyrë do të mbroni shëndetin tuaj. Një mënyrë tjetër për të përmirësuar shëndetin është të pini më shumë qumësht. Qumështi nuk është një produkt vetëm për fëmijët, por është edhe një pije e mirë për diabetikët. Ai siguron kalcium, magnez, kalium dhe vitaminën D, të cilat i nevojitën trupit për funksione themelore. Gjithashtu studimet kanë treguar se qumështi nxit edhe humbjen e peshë dhe uljen e presionit të gjakut. Ekspertët rekomandojnë se konsumimi i produkteve të bulmetit në 2 ose në 3 vakte dhe në mëngjes gjithmonë një gotë me qumësht mund të përmirësojë gjendjen tuaj shëndetësore. Pini më shumë çaj. Çaji nuk ka kalori dhe është i mbushur me antioksidantë. Me të rekomandueshëm për shëndetin tuaj janë çaji i jeshil dhe çaji i zi. Një studim nga kinezët tregoi se çaji i zi dhe i gjelbër ka nivele të larta të polisaharideve, të cilat ngadalsojnë thithjen e sheqerit në gjak. Sugjerohet të pini 4 deri në 5 filxhan çaji në ditë, pasi do ju ndihmojë të ulni nivelin e diabetit me të paktën 16%. Çaji gjithashtu zvogëlon rrezikun e sëmundjeve të zemrës. Konsumoni me kujdes kafen. Disa studime sugjerojnë se pirja e kafes ulë zhvillimin e diabetit të tipit 2, por një studim tjetër tregoi se njerëzit që tashmë kanë diabet, kafja mund të rrisë sheqerin në gjak dhe të vështirësoj përparimin e tij. Ekspertët sugjerojnë të pini 1 deri në 2 kafe në ditë në disa orë distancë në mes, pasi në këtë mënyrë mund të mbroni edhe veten tuaj. Prandaj, tregoni kujdes me përdorimin e tepërt të kafes, pasi mund të shkaktojë dëme të tjera në organizëm. Pini me kujdes pijet e gazuara për diabetikët. Zakonisht pijet e gazuara për diabetikët janë me 0 kalori. Shkencëtarët kanë provuar se pavarësisht se nuk kanë kalori, ato nxisin rritjen e sheqerit në gjak. Njerëzit që pinë pijet e gazuara janë në rrezik me 67% nga prekja e diabetit, sesa ata që nuk e pinë atë. Një gotë me pijet gazuara me 0 sheqer është rekomandueshme për diabetikët, por jo e nevojshme kryesisht për ta. Diabeti shfaqet në dy forma, kryesisht tipi 1 dhe tipi 2. Të dyja rezultojnë në nivele të larta të sheqerit në gjak, sëmundja cilësohet e rrezikshme nëse nuk menaxhohet si duhet. Për një person që vuan nga diabeti, pijet të ndryshme mund të ndikojnë në nivelin e sheqerit në gjak në mënyra të ndryshme. Njerëzit me diabet kanë nevojë të ndryshme për trupin, kështu që nuk ka rregulla të sakta në dietë. Megjithatë, disa këshilla mund t'ju ndihmojnë. Për ta bërë më të lehtë për të kontrolluar sasinë e sheqerit në gjak, është e rëndësishme të ndiqni një dietë të ekuilibruar për të menaxhuar sasinë e karbohidrateve që konsumoni, sepse truri dhe trupi kanë nevojë për disa karbohidrate në mënyrë që të funksionojnë si duhet. Ndaj edhe duhet të kushtoni rëndësi etiketave të ushqimeve, pasi ato tregojnë sasinë e karbohidratave që përmbajnë dhe ju mund të merrni prej tyre aq sa keni nevojë.
por cilat janë pijet e ndaluara për diabetikët. Soda dhe pijet e tjera energjike mund të rrisin rrezikun e diabetit të tipi 2. Për njerëzit të cilët tashmë kanë diabet, konsumimi i sodës pa ushqime të shëndetshme mund të çojë në nivele të larta të sheqerit në gjak. Koktejt e frutave po ashtu mund të shmangen sepse kanë përmbajtje të larta të sheqerit. Edhe pse alkooli nuk përmban sheqer, bira përmban karbohidrate dhe shumë miksa alkoolik përmbajnë sheqer. Ndaj rekomandohet që pijet alkoolike të konsumohen në moderim për njerëzit me diabet. Alkooli mund të shkaktojë një rënje të sheqerit në gjak. Kjo mund të jetë një problem edhe për ata që janë në medikamente që rrisin nivelin e insulinës në tru. Në këtë rast, pijet alkoolike gjithmonë duhet të merren me ushqime. Pijet më të mira për njerëzit me diabet. Pijet më të mira është uji, pasi ndikon në shëndetin fizik dhe atë mendor. Rekomandohet pashtu përzierja që i bëhet ujit me limon ose me tulin aloe verës. Këto përzierje janë të shëndetshme dhe konsiderohen të dobishme për personat me diabet. Çaji bimor është një tjetër lëngë që këshillohet shumë. Nga gjethet e bimës të caktuar, duke u futur në ujë të vluar, shtohen përfitime shëndetësore. Ndonjëherë trupi kërkon më shumë se vet uji. Qumshti mund të jetë një alternativë e mirë, pasi nëpërmjet tij mund të siguroj kalori, vitamina dhe minerale shumë të nevojshme. Është e rëndësishme të zgjidhni një varietetet pa sheqer. Lëngu i pastër i frutave është po ashtu i përshtatshëm. Pjesa e kontrollit është çelësi për menaxhimin e sasive të karbohidrateve që ju mund të merrni. Ka një debat në lidhje me konsumimin e kafes që njerëzit mund të bëjnë pasi mund të vuajnë nga diabeti. Konsumimi i kafes mund të ketë efekte të padëshiruara afatshkurta, por të shtrira në kohë përfitimet që janë mund të jenë pozitive nëse e pini atë brenda normave të lejuara. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë tu. Niveli i ngritur i glukozës në gjak ose hiperglikemia është çrregullim në organizëm, i cili shfaqet më së shpeshti për shkak të diabetit. Edhe pse stresi mund të jetë një shkak tjetër, ai mund të jetë për shkak gjenetik, çrregullime të metabolizmit, pa ushqyeshmëria, mundimeve kronike edhe tepër të mëdha, edhe pasmarrjes i ilaçeve të caktuara në doza të larta. Sasia e ngritur e sheqerit në gjak çon në rritje të diabetit dhe komplikime të tij. Veç kësaj, mund të shkaktojë çrregullime në mëlçi dhe në sistemin urogenital, shkakton çrregullime metabolike, sëmundje të lëkurës, zhvillim të karakterit dhe patologji të zemrës. Diabeti është nga të paktat sëmundje që arrin të preket dhe të dëmtoj heshturës dhe nga dalë, thuaj se të gjitha organet kryesore të trupit, pa përjashtime. Për të përcaktuar diagnoza, është nevojshme të meren mostrat e gjakut. Kjo analizë meret ekskluzivisht kur e keni lukthin e zbrazët. Mirë po më mirë që ditë 2 ditë të mos pini alkohol, dhe të mos ani shumë karbohidrate në mënyrë që rezultatit jetë i befasueshëm. Niveli sheqerit të glukozës është nga 3.6 deri në 6.1 njësi. Shifra mbi këtë normë mund të tregojnë në diabet, mirë po kalon 11.1 njësi, atëherë mund të flasim për diabet të rrallë. Simptomat më të zakonshme të diabetit janë: eti e shtuar, urinimi i shpesht, sidomos gjatë kohës kur keni rënë për të fjetur, tharje e gojës, humbje e pashpjegueshme në pesh, infeksione të përsëritura, plagë të ndryshme që më zimbyllen, mpirje e duarve ose e këmbëve, lodhje me tepër se zakonisht të tjera. Nëse nivelet e glicemisë kanë qenë të larta për një kohë të gjatë, personat me diabet mund të shfaqen edhe dobësi trupore, dhimbje barku, të vjella e të tjera. Ekzistencat e këtyre simptomave nuk duhen domosdoshmërisht që t'i anashkaloni ose të tregojnë domosdoshmërisht që jeni me diabet. Por në rastet të tilla ju duhet të kontaktoni me njëherë mjekun specialist i cili mund të kontrollojë rastin tuaj. Ilaçet për ulje në sheqerin në gjak merren sipas udhëzimeve rigoroze të mjekut, edhe atëherë nuk duhet i zhvendësoni me kokën tuaj me ilaçe të ndryshme. Nëse diferenca në pasqyrën e gjakut janë të ulta, atëherë mjeku ndoshta nuk do të përshkruaj ilaçet, por do të këshilloj që sheqeri të ulet në mënyra të tjera. Atëherë mund të përdorni receta popullore të cilat kombinohen me ushqime dietale, rritjen e aktivitetit fizik dhe mënyrë të shëndetshme të jetës, do ju ndihmojnë që gjaku të kthehet në normal dhe të shmanget diabeti. Pija me majdanos është një zgjidhje e shkëlqyer për të përmirësuar gjendjen tuaj. Për përgatitje, shtoni në tenxhere 8 feta majdanozi dhe shtoni sipërfaqe 300 ml ujë të valuar. E zilini të zgjidhni për 4 orë.
pini gjysmë gotë 3 herë në ditë gjatë 3 ditëve dhe më pas do të përmirësoni gjendjen tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpëndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.